O kusho! Ku je mër kush, e gëzuar vitin e ri. Nua, gëzuar vit i ma, Lum goja, i ditë sa ma të marrë o kusho, edhe ta prit zoti marë ta jetën. Faleminderit gjithashtu, shëndet. Kalla, marsi, shëndet, bashkë me ty dhe familjen tone. Inshallah gjithashtu të nga zemra, shëndet, lumturi nga familja jote. Amen. Zoti i madh, Faleminderit shumë, të lum goja vlla. gëzua. Gëzuar vlla, çe të pi? Jack me kula. Hajde, gëzuar, unë jam të pi. Red Bull me Coca-Cola. Ata lumsha. Sa da një një kushë, jo, sa da një një mami pi vetëm ato vetmi. Tamam, ma mirë me pi vetëm se me pi me njerëz. Po zotin. Ma mirë vetëm se tek pull. Mami me po zotin ma. Po çka ke bë më kushos? Is. Këtë vit si ai kjo kushë, e he. Si ai kjo këtë vit. Nuk çka nga gjë ky vit o kusho. Ja sojo, e he. U shova sot mëngjes o kusho, kujtova se ka për të ndodhur ndryshim hap sytun, të njëjta gjëna. Fiks pas. Po vlla, çka ke bë? Ej, ka dal tabela vlla, hape live-in e futu prapë se të mbyllet live-i. Okej, okej. Hajde. Pret se sa ka fillu, tamam mër. Jo, jo, se e ndjej, e ndjej, ky vit është viti jonë, o vlla. Ky vit ka për të bo leku mullar, për Zamir Manen. Ky, ky ka për qenë viti i Zamir Manës. Hajde çuni. O kusho? E më kush, më he kusho. Tani, pyetja rrallës kusho, çka ke bërë për natën e vitit të ri, si e festove? O kusho, honga më shpi si gjithë njerëzit tje, më gjel deti me pul deti. Me pul deti? Pim, po, pim. Me gjel deti o kusho, jo pul deti. Me pa e gjel edhe pula, o ton. Dhe dy e A ka pula deti? Po më kanë se s'ka kusho. E në pul bardha dhe jo pul deti. Unë di pul deti, bu. A, që janë pul bardha ato. Janë pul bardha kush ato? A, pse është më së pi unë? Po derr deti, a ke pa kusho? Ja, s'kam pa. Jo, s'jam ta shoh një herë. Tani na trego si e festove vitin e ri. Po se gjithë tjetë më kush honga në pi. Qa hangre kusho? Si, a hangre me të shpis, a? Pa më shpis. Po unë e të mjes e u zgjovë, se unë gjë ke bavë, se di. E jam vë, mama e më sa më gjithë. Zotin qa ke ke bolli, afroje pak? Jam vë, po të di. O, ma zo, ma keq. Pa ke hynë ferra? Se di qysh, a kam pja shumë mamën, ose di, nuk kam mend fare. Po, zot ka rraf në njani, e kusha. Ndoshta, si dihet. Po si, afroje pak ta shof. Afroje shtu ta ti fryj, ti fryj. A je ma mirë? Ma mirë më kush rrofsh, të ujtë zoti. Po si e festove, hajt, hajt na tregoj herë. Pije të kush je, hongëm pi më shpi, e kalum shumë bukur. Deri në qa orë ke nejt me të shpis, kusha? Ndem në dy të natës. Deri në dy, a deri në dy matë? A ja. Nuk dole kush, nuk dole fa, kush, s'dole fa jashtë. Po kush ta futi pra në shkelm, baba? Po se di për, a unë tu jem kurioz kush, se di. O zohë më gjes, a kom dalë unë s'nuk më me mirë, unë kom pi shumë, ku në gjohë kush, e më po hapi e bu, se di po zotin. A thu? Po, po, kush, kom pia shumë e s'më me nuk fare, kam dala. Ka raf në e gozë, ja kam shajtë, ja kam puth me zë, ju me vesh, kusho. A thu të ka gërvish gjeli detit, o kusho. Do të më kam qenë të pek unë ka. Mos mos më prem, më lësho. Unë më zë. E, a di si, a di qa menoj unë, o vlla? Ja kusho. Keni qatë mra mbledh ju për vit ri, keni, ndoshta ka, keni, keni fillu të fol për muhabete tokash ju. E ka rasit gushtë e të i ka gjone më sa. A thu keni O hap, ta, o pjesë i më toka ime. a thu keni hap muhabet tokash, jo toka jeme, jo toka jote. E që për shakati, nuk i gjetë kusho. O, zoti madh. O pjesë i më toka ime, të mos lutë, mos pekt, është gavim, është gavim. Tamam, tamam. 100 metra, unë 102 metra ti. Po zotë në madh. Po kush po a dole me plas fishek zjarra? Ja kush e nuk dole gjo kush me plas, ja i di plas sonde. Si sonde, pa ka qenë mram viti i ri, a dim. Mam, mam, kam plas, kam plas e do plas e sonde. Sa ke plas mram? O mos pi, mos pi live, mos pi live. Dy cop, dy cop. I qim plasje. Dy cop sha, dy gjela deti? E më dy kështu, nga i qim plasje. Sha quhen ato? Zeusa. E më kap, shumë më fishë gëzja të madh, ata ka të, i qim plasje. Ato që vehen tokë. Po, bravo, po. Shumë mirë kusho. Tani, cilat janë ë your goals, si me ta thënë, pikat tuaja që ti do m'i arrit për këtë vit? O kusho, pikë mirë e kusho, inshallah më hec ma. Po, mër kusho, po, me të Po të them jem shka katër. Pse mër kusho? Du më shku të gjithë shkëm pak ma lartë. Si në shkallë 4? Po më jem, më ka shkallë kam ngele kusho. Ke ngel në shkallë? Se s'kam nuse, jem beqa single, pa më më shembull. O kusho, a e të më kuptu që më të dash me thënë? Qa? Je, a, a jena në vit të ri, a ka, a ka, hy, a ka hy Po. vit i ri? Ka, po ka 2006, po. Bravo. Tani, deri në 2027 ti, ç'a do me plotësu? Kemi heku vend, kemi në familje kusho, so, o problem, madh. Do me kriju familje. Bravo. Bravo. Gocë një që ndoj. A dua ndoj. Tjetër. Gjithë mirë e kam, shpinë e kam. Me shëndet jam mirë, për në i kam mirë, njerëzit e mi që më duan, që më thoni i kam shumë mirë, shyqyr zotit. Këtë gjo, këtë gjo kam ngel këtu. Kam ngel s'pa e çaj, s'pa e çaj do s'pa e eci dot. Nuse për shpi, ama mi bëhet i lumtu, vjen nuse ke shpia, mami hapin syt, i bëshesh Bravo. fytyra, Bravo, inshallah, inshallah i plotëson më kusho. i shami nuse të mirë shpi e kushës, ama Inshallah se, tamam i nuse të mira. i nuse të mirë po të do do kusho. A thu ka nuse të mira sot? Oe, mja më themi s'ka, mja më themi ka, e be, ti du të gjesh person e duhur. Po ku me e gjetë më kusho? Po, to është problemi kusho. Po qa thu pra dëgjej nuse, qa bakët? Qa na bas si ekspert grash? Jo, me me, me pe, me me. Ga i zet sop, njënë do qëllojë bu, e mirë. Si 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 20 cop, 20 cop, na kena provu 500 e s'ka dal një. Haja, mos e boshim big në hajnë, për o zot, mos e Se baj boshim. shaka, se baj shaka, vllai. Ej, Jo, tamam, po Po këto nuset e bllokut, vlla, duhen gjanë, këto si dalin bllok. o kush, a, A, a ku edhe herë? ata duan kafshim tuli, vetëm kaq duan do. Duan kafshun tul? A pa, kafshim tuli. Tamam. Asgjë gjë tjetër. Tamam kafshim tuli. Po ashtu e duan o kush. Në ka të bllok tuli jam, të gam o kush. Jam nana, ata e kupton. E, po ballin o vlla, ke ly me nej gja. Jo kush se kam ly. A di me qa lyje o vlla? Ka vlla. Lyje me Jack, hidhe pak Jack. Ah, Dhe re, Jacku e regj o kush, e regj. se ke kesh ti më duket o kusho. Moshe, moshe gotën e fute kokën në gotë. Apo s'ta Nuk e zë them- kokën kusho. Nuk e zë mu. Po mirë, fut gishta të kusho. Dhe që këtu këta po bu. Po pet mos e dil në kamerë, mos e nxjerr në kamerë Jackun si na blloko live-in. Bravo kush e lyje ballin, ha. Jo, po do na me ballin nxjerr aty ta shohim na. Ha. Bravo, a je ma mirë. Po më ndjek pak o kusho. A të djeg, ha? Po, po, zo. O, s'di kush, kush më ka, më ka bo këte, po s'pa e gjej, s'pa e kuptoj, as vetë. Pa thut ka, pa thut kanë rraf më kush e s'di gjë. E më kanë rraf doshe kush, po zotë më pse. O, pa abi, o, po... Ose në shtat kanë rraf e s'do më na tregu ti. Jo, o, e pse, o, kush, o. Nuk ka turp me traf më kush, se dajaku prej xhenetit ka dal, a di ti. Fiks, fiks, fa, ja del me gjene, po zotë më. Nuk kanë e kesh më traf njënë, bu. Traf, Ka traf. gja më kushë, si ke dalë në rrugë, të ka pa shtrem, ti ke fol keq, ti ta ka fut, ta ka fut baseball të rinjve. Nuk ka në gjë të keqe, po Po tash një- gjë të keqe ka mos me na tregu të vërtetën ti si është puna. Me me më më nuk kush e Ah, kush e të të tregoj si është puna vlla, si të ka dalë që shenjë ball. A ta thaj me gjë kush. Ha. Në vërtetën, Po. ishe më muzik live. Ha. Kishe pi shtëpi dy shishe Jack. E e mund sa shokë shtëpia, shku muzik, pim pa të ishi gocë, më pëlqeu, më fiksoi. Po. E pa shumë kështu, të bësjesh asaj. Shkoj i folëm në tavolinë. Prit, prit. Tani si busqeshe? E pa shumë, po e sheshe kështu. Si sheshe? Tani tregoj si E po më shitën më thonë, e po më shitën, unë po e si, si shitën. busqeshe? Du të shoh mënyrën se si ke busqesh. Kështu. Ha. A jam pa mua, e, unë shkova mi fol, apo normale se mashin du të shkoj t'i foli femnës. Po, normale. Edhe i dash ta kishte qenë në banjë tash tu, më çka pas mua, kishte qenë në tualet. Po. Ku më, o vlla, çka ke vlla? Unë, a? Ku ban çfarë ky mu, ba, më gosh, kishte pas unazi. Ta futi grush kush, a? Më gosh e bu, më çau. Po mrapa? Ma sa futë bje mua e bu, më si për to, futë shel më. Pasaj u bo, unë pasaj jam ndan, pasaj pasaj A i rape ti ati jo kush, a? Unë ishe shtatë bashë bu, unë ishe fuqi mo mi ram, kush një në bu. O, më ko pa të vëmë jo kush, a? Keq fa, bu, në mjesta, o, so, o, shpina, o, këtu, o, më them, Pa ai ishte ndaj trup madh o kush, a? Kishte ndaj ndaj njani i madh, a? O, ishe i kështu pa listu, më bu, i kështu, më sa ta, bu. Jo ta futi grusht, a? O, gush kishte pas unas, më qau dhe këtu, shkoj gjaku, më loj, gjaku fytyrën komplet, bu. Po mas i radhe në tokat filloi të të ra prapë o kush, a? Pa, pa, më futet bje, në shel, më bu. Pa po, a po të ndaj shok ti me veti mira ati mrapsht. Pa dhe bu, ata, e tu në nda kështu, o, kush. Apo i rafi, i rafi dha të shok të tu. A ish kishte top çik çu, bu ishte palestin më bu, era në nda i futet kush ata. O bo, o më bo dhe mua molla bu, u shpërndan pastaj njerëz do. Oh. O them ja më kalon shenjë bu, o më kalon shenjë ç'ti bësh. Pa vetëm ballë ka gjyë kush, a? Ka anem top ne, gjona kështu më shel me gjona bu. bu. Ai shkreti, se ti s'duron me gjyë kush, më duket. Ja, nuk jam delikat, nuk do Je jo. delikat, dukesh ti e kush, ti me të prek ty, zot na fal. Po zotëm mo. I but, i but, po të keqen ta bëti. Po jo, ashtu. E, po e pas e nis vitin marrë më kushë me, me grusht ta ballit. Lere pa mo. Ma mi s'ka ku të shkoj mo kusho. Qështu nis viti kushë, sot grushta nesër na i thik brinjve, mas nesër na i plon mbyllve, qështu shko E. viti. Ashtu shkon. E pas, e keni Po, dita parë kushë, imagjino që bëhet ditën e dytë. Lere pa mo, aman, i lutem thonë, kushë, më na shkoj mo man kese kjo vit të Jo, ma keq, s'ka ku me shku se me ta fut grushta natën e Po parë. ja, e ku vje punë më të fëlliq mes gocës uj, më të fëlliq. Pa, a që e mira jo kushë? Le mos fol se po vjen e traf prapë kushë. S'ke ku asha, ishe frem pel fa, bu i flok zezë kush. Pa të pa Masë veta jo rrofi kushë, ishte. ha? Ha? A të pa, a të pa veta jo? Ne men, ne shqiptarë bu, ne kupimi çik ne ngacmojmë çik, bu di veti. E ngacmove ti apo të ngacmoj ajo? Pa e ngacmove në bu, të e pak shë, anë të të qeshu, ai shko mi fol vetë, e kupton? Po, ç'a tha ajo? Jo, hiç, fjo të qeshtu pak kështu, mi ishte sy, anë shko një A foto. të njofti? Po më që më kanë njoftë, asë ke po. E ç'e the ti kur i afrove? Ç'kemi si, ja më tulën? E ç'a tha? Pa, pa, më tulësh to, më tulësh. Zon. U, ulu tha, dashnori, dashnori në banjo të tha ulu? Po zotin. E ka pas pia, u ja po më vesh më kush të po po dhe bu. A të gjyti direkt ajo kush apo priti pak? Ajo e çunëm e, se e më thonë, e vlla ç'a bën? Unë she imi, o vlla. Ç'a të thonë më bu thosh unë. Kjo më ftoi thosh unë, më ftoi vetë më ulëm vlla ndavni, ç'ke edhe, ç'ke edhe. Se me gjë. E pas a pas grushtin e fortë o kush? o? Jo them, a ish, e kishe blindë bu. He ka zama. Pro si shenja zorrës ta ka lanë ballë o kush? o? Po zonë fiks fare. O i shkreti, si s'duroti më kush? o? Jam delikat, mos duhet, po s'duhet. Po me të pa gjuje e mas qafe ty, sa, sa të kishë dhem. Baby, ma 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 qafë në plagë. Pa vetëm në ballë ke shenja kusho? Të ma që direkt gësht mu e bu, në qafë më të unazë më duket. Oj, shkreti. Në qafë me unazë. A, a, a shkove në spital? Ku dëgjoj, ma me dëgjoj, në emrin, unë pas në hamë sy mjesën e gara, do më drekës, ishte në shtëpi, bu dëgjoj, ma me dëgjoj. Më Kush e di sa ke qa, kush e di sa ke qa, kush e ti, ti pa traf kush qa, një le mame ta fut grësht ai. Unë them, ku them, ishte më ishte më shtëpi plot me Hec unë në mjes, shkite e hash në tokë më shpinë të shëvun. Tu tu rrëshqit, tu rrëshqit në lot kusho. Kusho? Tu rrëshqit në lot. Po zotën tu rrëshqit në plakët me lot apo. Si thot ajo Gjuli. E derdha në banjë theva qafën s'perëm ti. Rakë të do në banjë tha. Shqita s'perëm. Oj, shkreti sa pas e vujtër. Ne ba ma ma keq ma test sa go shkoj më kush. Po edhe ti po, po ishin tallava. Po i ga. Po edhe ti më burr si shkon për tallava djali 30. Sa vjeç je më burr? 25, më hapi si 25, 25 vjeç shkon për tallava më burr. Ti je djalë, ti edhe i famshëm më vlla, s'vjen turp me shku në tallava. Po të kishim pije kush, kishim tap, kishim çik qef adrenalinë, do të më shku. Qa qef, o shok, a shef sa të gjenë në tallava, ta fut tjetri. Ne ne pa mo. E, më sa po jes tjetër kush, zë më po jes tjetër kush, po pa puna. Jo kush, s'ka më herë tjetër, herë tjetër të fut frika dhe. Bu, bu, la qofo zoni mo. Ai shkreti. Ai shkreti si e ka nis vite. Por zot, a është hallo kusha me nis vitin me grushta ballit. O po blam thu kusho, po blam halla. Pasha zotin o kusho, se është ligji i natyrës o kusho, që në momentin që ti e nis vitin me grushta kokës, e përfundon me me thika bythëve kusho deri në fund po, vitit. Po, la largo zot, largo zot, largo, largo zot. Si largo zot? Ka ardha ajo kushës? Po, Ka ardhe keqja, nuk ik më ajo. Mo, mo. O i shkreti, a shef i shkreti, mundohet me gjetë nuse, ka shku me gjetë njanin, ka dal njani, ja ka fut grushta. Ti s'ka ma, s'ka ma fuqi i shkreti me dal ma me lyp nuse, se thot tash ta po m'vrasin, thot, imagjino. E ja, s'dal më në kush, o papuri, me s'dal më në kush, ama, Oj, pa ne shkreti. ti ku thua ti. Oj, shkreti, jo po ke ngel derë, për mos me ngel derë, shok, a shef që të bëjnë mileti. Për zotin, hej shkreti, sa gjynaf. Oj, shkreti. Ja, s'po dal më në kush, jo. Jo, qa me dal mati, veç, veç në qosh budallo kush me dal. Ti Mësim, pa krejt. po zotin. E, po pse s'ndro qytet o kush, hajde në Tiranë. Do vjen, do vjen, do marrim, do blejnë shtëpi, o pa punim po do, do blejnë E shtëpi. te pi gjekun me koka, ha? Pa kush. Po. Ha, të pije kush se e ke halal. Tash faleminderit. Po që hall, hall bu. Do ja ku ta për gjineza o kush. O kush, ka cila orë traj? A në nga, në nga, dy, dy e ca, besoj, në tre, afasi, diçka e tillë. Sa dole prej shtëpie, sa shkove në lokal, trafi, ha? Vaj, i, i shtëpi, shtëpi, dy shishe të gjeka kushu. Pa shtëpi, e pive në shtëpi ti dy shishe. Pa pa dy shishe gjeka i thau në shtëpi. E shkove tapti. Tap, o zamë, në me, në shqiptar, ku, ku jemi tapa dha, kene që shim më daj më levi, zërë ta. Tamam, rë. E shkreti. E, atje pastaj, e futi pastaj unë i, i teke gjek, pap. Tamam i teke gjek, rë. Aty, aty kryve punë ti pastaj. Ato kishë ma, ishe kuj, ishe ma... Tamam, rë. E, dhe ja dara për gjënete dhe kush që me bo. Ku e festove në Durrës? Pa më Durrës. A pa, pa të shek zjarra në Durrës shumë? Shumë, pas shumë, no, ishe shumë e bukur, shumë. Apo si pave kushës, ishe të harë grush. E isha as ka ra më në tokën e, kusha veç për këmëzjet pastaj. Hajde po mos u mërzit. Dajaku, Dajaku prej prej Xhenemi ka ardhur. A ja, pa shumë, është, po. Po ku gjujt? po ku gjujt ata at at tha gëzuar vitin e ri? E, këtë gjë ma tha kush. A, që nga rregulla ajo kusha pra. O, që në King më tha, gëzuar 2026 më tha mu. Po tash A të më bante mu, tha që me... Po tani gëzuar vitin e ri, ata tha parë si me gjya mrapa. A ja, më tha, po ishë unë tokë shona. Moje ishi që ne, o King, gëzuar vitin e ri më tha mu. Ja, rëfte pasa qanë tamam o vlla. Se ka edhe si trafin e nuk thënë as gëzuar. Po, po, këtë, a unë këtë problem kisha. Ai që nga rob zoti o vlla. Që- Ai që nga me traf për shef o vlla. A, a thu? Për zotin, jo vlla, do të mja. Se se mos ke mend me marr hak o kush, se po po të myt, po po të myt ma keq se të ka mytër. A të jam thu dhe më në kusho. Po tash ka do me marr hak ti kush? o? Ose më më fytyrën ti të bus, mi mua haka pa lidhje. Tamam, si ma ma fytyrën men. Ata kishte piun as Po jo, po edhe mja majt men o kush, o, çka ke për t'i bë? as gjo kush atë atë më ngushta. Ti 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 edhe me ditë se kush ka çka ke për t'i O kush se të traf prapa ai, kur E, ka marrë një herë. a, kush? A unë e unë me e ditë, kam një thonë, faleminderit që më ke ra. Tamam, hajde më rref dhe herë, se s'më ke rref Po, tamam. thonë, atë më më jepe, po 2007-ën. O kush, po mu vesh ma trash o kush, atë kam thënë mu vesh trash. Pa, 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 us, nga faj im se s'du më gjoj ty, po, që i E bëj? vin goditjet kusho nga se merr vesht. Zoni. Hajde gëzuar o kusho. E gëzua kush, gëzua. Një vit sa më të marrë për gjithë. Inshallah, viti mamba, asi, e... Këtë që në kanë kanë bëzeme, ju i zoti, inshallah, amin. Tamam. E, më kusho, çka ka te koka. Na kena i orë të e diskutu, ti thu çka ka te koka. Shumë është kur vjen vonë, të, kur vjen vonë te emisioni. E, kusho, viti marrë kusho, me tra. Ha, ma lene, e thashë na, ma kesh këtë vit, s'ka me gjetë më kusho. Viti marrë me daj. Me dajak. A, ka, ka më më me dajak. O vlla, nuk ka gjë më të mirë se me e marrë trafmen me humor. Ndoshta i të bë humor ti, ti ndoshta kushë kur dale pija ti ndoshta do me e vrat apo nuk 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 ta sugjeroj kushë se mundet me të vraj ty. Po, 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 lago, lago zot, një ma. Ndoshta ti shko me e vra kushë po të vret ai. Ta me O e, unë u me i me vra, po, unë unë shoh 5 metra në kom, e i më i frim muskulos, i ikë vjes më, i ikë me vra. po. O kushë po gjelin e detit a bleve? Pa bleva kusho. A preve ti? Më po jo mami e shtëpia. Për zotin, e preva jo? Po zoti. Sa kile që është gjeli? 6 kile. Po ku e peshove mër kushë? Në to atu ka e blejta. Po si e vunin peshore gjelin e? Po e vun peshoj, peshoj edhe. E jo është lege sa bën kaq. Që ti bësh jeni rëbi veni pulat në për peshore. Ka pe marrja pja shash lek ban shash merre. Te vun peshore rë. Po, Pa po, shqiptarët gjemë ja fot shqiptarët, a e kupton? tamam, po si tash e more gjelin ti o ku? Po ku e preve ti? A keni një shtëpi private ju? Po kam një shtëpi private kush, po, në fshat. E preve i në thik apo ja futën së parë kokës? Në thike kush, në thike, ja çova mamin, sa ma na thashën, e ba ç'a dy thash. O kushë, jo, mos mi pre ma pulat në thik o kushë, në fresibel. Ah, as Fresibel o kushë, ka dalë tekno, teknologjia re. do do të më vë lekët mamin për të ta bëj nesër fleksibël që ta presi. Fresibel o kushë, me maru punë shpejtër. Ja, mirë ka çumen dikush, po thotë mirë ka shku menja. Ej, ma të marrë gjeli me veti. A, kam vëmë dikush jo. Marrë gjeli me veti. o kushë. A ka për kushë gjinafet e gjelit, të pre gjelin, ditë e hongër për, për natën e vitit të ri. A shef ç'a të bëjnë gjinafet e gjelit. Kam më ku gjeli ti tim do të kush, opa. Të marrë gjeli me veti. O kushë, atë, kam bëj foto me gjelin, unë, atë besohet, për ta shesu. E se kam pa kush. Pasha zotin kam shqip kam bë foto me gjelin, një minut. Ah, Që e kushë? Me gjelin. e, sa bukur, e, kush, Ashe, e, kush. unë o kushë nuk e kam pre, ja kam, ja kam rujt jetën. T'ja po se bo bukur kush. Pasha zotin nuk e kam pre kushë, deri deri në orën 6. Mas orës 6 të kushë e di Ja ti. preve. Po po ja kena kput kokën. A shef kushë ka kam marrë gjelin. Në shtëpi, ja. Po, ku, e kam marrë zelin mrena në shpi, shive. A ti e ti e ti e dejë, ti e shejtana. E kuzo. O kuzo, rrafsh sa një zel deti. E dhe dha. I bie, unë dhërej i vit. I vit sa të kthehem unë. O kuzo. Po. Imagjino sikur t'ishte bota, gjelat e detit, për vit ri, me na pre neve, ne njerëzish. Po zote. Imagjino tash po t'ishte bota kështu kuzo, me, me të marrë gjeli i detit ty natën e vitit të ri, me të pre me të hangër n'darkë. Lago zot, pse a që baba ki kusho? Qa s'bava ki o kuzo të tashi? O kusho, bota është e mëdhakët. Është e mëdhak bota. është portokall, si i Tamam, Hazi ka për të ditë, o kush, o kush e di, ndoshta në këtë botë komandon njeriu. Ndoshta në botën tjetër komandon kafsha. Normal. Pa i O se me vend, normal. po ata. Normal. Rëp ku i di të kusho. E jetë. Bota është Red Bull o kusho. Po, fiks fa, po zotën. Hajt, gëzuar. Gëzuar viti i madh për të gjithë shqiptarët ku do ku janë. Hajde. Ti fos pak bëj të kushë, ti fos blok njanit, 2 sekonda. O e futi. A ke problem kushë ti fos blok njanit? A ka kërku futja? Po, kur ta kërkojsh e, e ha kushë, e merr. E kërko, e, a unë e kërkova e hongë. E hongre ti e kushë, tamam. Ja. E, e kërkova e hongë, o kusho. O kusho, të pera në duksi. O qa komente, o qa tipash. E, mër kusho. E, Po kusho. Rob më duket që kjo 2026-a sa të ma mush menën. Ja, nuk o gjo kush, nuk o, gjo mu, nuk o gjo. O kush e imagjino gjithë bota me pa qenë të prit 2026-ën e direkt me pa shku në 2027-ën. Fiks fare. 2026 so është gjo, mje 2027 direkt. O kush e jo, është 2025, krejt janë të prit 2026-ën. Po. Me ne i foto jo neve me shku në 2027-ën. Tap, me ngel na. Ngel të mërë. Po, me, me të ngel mrena. Ja, këto është. Oh, zoti madh. Ai shkreti si e ka nis vitin. A thuj të pi Coca-Cola më kush e të bon sikur jam tap në gjek. Jo, a kush, kam shumë një të kush. Pa që është dje ke tu pri masi e rrafo kush, ha? O es. Po pi për inana kush, për inana që më nga. Ti pi me, me harru, Gjua. me harru fatkeqësinë. Me harru dhimbje që më ka bavë, ka koka. Ai shkreti, ai shkreti, ja ma za ma keq për ty. Ja ma za ma keq. Qa më bo? O e si pikal, fita baj pin. Njerëz, A nëse tam doni- them në kush zo ma keq.